Minella Borova ishte një artist që mori shumë dashuri nga publiku i Korçës dhe i gjithë Shqipërisë. Në vitin 93 ai u detyrua të largohej për në Argjentinë. Emigracioni nuk ishte zgjedhja më e mirë e jetës së tij. Pikërisht një film dokumentar që rrëfen me elegancë këtë gjë, vështirësinë e emigracionit dhe jetën e Minella Borovës, shfaqet në edicionin e 18 të TIFF. White Stain me regji të Lucrezia Oviedo, një prodhim Argentinas, rrëfen jetën e Minellës në vitet e fundit, me tregime të vetë ati, por edhe të miqve. Këta kineast Argentinas, që kam bërë këtë punë të madhe, të jetës Minellës si emigrant artist, është gjë e jashtëzakonshme dhe kjo tregon që ne përgjithsisht të huajt ne na vlerësojnë më tepër se ç'vlerësojmë ne njëri tjetrin. Nuk ka më mirë se sa të vendit, dhe këtë Minella e vuajti shumë, sepse ishte artist, ishte rritur me shumë dashuri, ai ve kuptonte, po s'kishte ç'bënte tashmë. Një dokumentar që me elegancë kritikon emigracionin. Duhet shkosh emigrant kur je fare i vogël. Unë e ndjej shumë, e bile, i them edhe njerëzve që të shikam me të vetëm. Një dit vetëmi është si kur pi 15 cigare. Unë përfitoj kështu nga pranje juaj të bëj një apel, rinis, mos i largoni. Rini këtu, ta bëjmë këtu vëndë. Me gjithë fështërësit janë zakonisht të mbaë.